Muzika është kthyer në një fushë po eksplorohet nga shumë personazhe të njohur të ekranit. Një këngë është plus në CV-n e tyre, pse jo një eksperiencë e re. E me sa duket edhe Arbana u nis drejt asaj rruge ose të paktën kështu la të kuptohet. Ajo postoi ditën e sot me një foto ku shihet se ndodhet në një studio muzikore, por më pas postoi një foto tjetër duke sqaruar se nuk do të bëj muzikë. Nuk ka ardhur akoma ajo ditë, shkruan Arbana duke hequr dyshimet.